Në Bruksel u arrit sot marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që i hap rrugën normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet të dy palëve. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton tha se bisedimet përfunduan dhe të dy kryeministrat Hashim Thaçi dhe Ivica Daçiç kanë vënë inicialet në tekstin e saj. Për trejat më të fundit, po lidhemi drejt për drejt me korespondentin ton në Prishtinë, Besim Abazi. Besim, çfarë dihet deri tani rreth marrëveshjes? Po leura, si që thato ju, të dy kryeministrat kanë hedhur inicialet e tyre në tekstin e marrëveshjes dhe shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton duke përgjigjur ata se është e rëndësishme që tani po shohim një hap më larg nga e kaluara për të dyja palët, një hap më afër Bashkimit Evropian. Ishte një paraqitje e shkurtër e zonës së Ashton pas arritjes së kësaj marrëveshje që për të llogaritur si një prej rezultateve më të mëdha të punës së saj. Marrëveshja që në thelb ka mënyrën e administrimit të veriut Kosovës banuar në shumë serbe, pritet të mundsoj Beogradit të marrë datën e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kosova ndërka që përët që të marrë datën negociatave për marrëveshjen e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian. Pak pas në shkrimit për katështë hedhjes inicialeve në tekstin e marrëveshjes, kryu ministri Kosovës, Hashim Thaçi, e cilësoj ato si marrëveshje historike. Kjo pa është njëri e Kosovës e subjektivitet nësaj ndërkomtare, sovranitetit dhe tërësis toksore. Marrëveshja është bazë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet shteteve dhe popujve të Kosovës dhe të Serbisë. Ai u shpreh kënaqur me ato çfarë ka ndodhur sot, meqenëse sa të dyja vendet kanë kaluar jo të lehtë dhe të vështirë mes vetëve, por tani kanë arritur të ngushtojnë ndalimet, do të shkojnë drejt së armës, drejt pajtimit të mirëkuptimit dhe synimit të tyre për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Kryeministri tha se pas deri në 26 prill do të hartohet edhe marrëveshja për zbatimin e tërë asaj që është arritur deri tash në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Nikosisht ai tha se e di që në Kosovë në Serbi do të ketë njerëz që nuk do të jenë kënaqur me zgjidhjet e tillë, por që ishte më e mira e mosme për Kosovën, për Serbinë, por edhe për rajonin aktualisht. Ndërkësh kryeministri i Serbisë Ivica Daçiç tha se teksti marrëveshjes është më i favorshëm për palën serbe se sa që ishin propozimet e deri tashme, mirë po të rrosi vetën se ai nuk e kanë nënshkruar atë, por ka vënë inicialet në dokumentin ku thuhet se ky është teksti i saktë dhe propozimi përfundimtar i Bashkimit Evropian. Kryeministri serb tha se organet shtetërore të Serbisë duhet vendosin ditë të tashme nëse do të pranojnë apo ta refuzojnë këtë propozim, që sipas tij bashkisë së komunave serbe u jep përgjegjësi më të madhe se përqendrimi i zgjedhjes së komandantit të policisë, përkatësisht të propozimit komandantit rajonal të policisë, që policia dhe gjyqësia në asociacionin e komunave serbe do të ketë përbërje të tillë pas fazës të struktura e popullsisë atje, po ashtu ai tha se bashkësia do të ketë selinë e saj në Mitrovicën Veriore, do të ketë kryetarin, nënkryetarin, do të ketë edhe kuvendin e saj si dhe një fshil i cili do të luaj rolin e qeverisë. Po ashtu kryeministri serb tha se bashkësia do të ketë mbi fshirin dhe pushtetin e plot ekzekutiv kur bëhet fjalë për arsimin, shëndetësinë, kulturën dhe planifikimin hapsinor. Deri tash nga diplomatë të shumë të ndërkëmtarë, përfaqësues të shumë të ndërkëmtarë kanë arritur edhe përgjigjimet e para ndaj të dyja palëve për arritjen e kësaj marrëveshje, përfshirë edhe sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Sander Schroeder Rasmussen, komisionarin për zhvillim të Bashkimit Evropian Stefan Pyle, por edhe përfaqësues të tjerë ndërkëmtarë, të cilët thanë se kjo është një ditë shumë e rëndësishme për të dyja palët. Të hënës së dihet zonë Ashton do të raportojë ministrat të jashtëm të Bashkimit Evropian për rezultatet e këtyre bisedimeve, nga cilat bëhen edhe hapa të mëtejmë të dyja palëve dhe integrimeve evropiane. Laura. Besim, faleminderit.